No, pse shojmë fillimisht ca probleme të paradokshme me mikrofonat të ministrit të FS të infrastrukturës, fal. Fillim me atë. Yes, kë. Në janë së në emër të qeverisë së Republikës Kosovës dhe popullit të Kosovës. Dobra, e kem. Ndronë shpesh Ministrit Natyrisht, kjo është vizita e mujotës në Maqedoni. Ata shojnë sentimentin në qytetarë për ministra, zëvëndës ministra në Hajpak. Vesh të prejtëm, prejtëm, amos, që shpe prejtë. Që ka pëjthu të prejtëm atina. Më si thuj prejtëm hishë, po shko krye punën. Edhe e zëvëndës ministri dhe të më së flenë qëtë. Po ku pëtë hapolla të ju a flenë qëtë ajo. Shko të ki hry qëllim e tua burë. Edhe e zënë në njështë dhe më së flenë qëtë. Po ku pëtë hapolla të ju a flenë qëtë ajo. Shko të ki hry qëllim e tua burë.